Sot është një ditë e gëzuar për gjithë ata që e prisnin fitoren e Trumpit, edhe në Shqipëri janë të shumtë, sipas gjitha sondazheve dhe gjitha anketimeve të opinioneve. Fitoria e Trumpit për në vlerësimin tim ishte një fitore simbolike sepse përkohë me rikthimin e tij në pushtet pas ngjarjeve të 2020-s dhe humbjes përball Biden me shumë pak diferencë në ato shtete decisive si Wisconsin, Pennsylvania e tjerë me radhë që kësaj radhe në 2024-ën Trump arriti të rifitojë ato, edhe pse për shkakun si shteti Wisconsin me diferencë vogël. Është një fitore mjaft domethënëse në vlerësimin tim për faktin sepse Trump ka rrezikuar jetën gjatë fushatës elektorale dhe i bën një atentat dhe Zoti e shpëtoi, ëh. Kështu që ishte mjaft domethënëse që aty u kuptua që gjasa për ta fituar ishin mjaft larta. E ruajt i Zoti Trumpin që sot më në fund u kurorzua në një farë mënyre si presidenti 47 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por, për te simbolikës, arsyeja pse fitoi është sepse ai beson tek vlerat tradicionale të familjes. Dhe në Amerikë ka një problem të madh, ishte cin madh që prek miliona njerëz që me agendën e Soros, që janë kundër vlerave të familjeve tradicionale, kundër shtetit konservator, janë pra Trump i mbart pikërisht të kundërt në këtyre, ai është pro familjes, familjes tradicionale, është pro ekonomisë të tregut, është liberal në ekonomi dhe konservator në moral. Këto janë arsyet për mendimin tim që Trumpi fitoi përveç arsyeve të tjera që ekonomia amerikane ka psuar një goditje mjaft të rëndë gjatë viteve të Bidenit këto kohët e fundit. Unë për shembull kam familjar të mi që fola me ta edhe jo më larg se dje dhe kishin votuar në shtetin pikërisht vendimtar të Wisconsin, ku diferenca ishte vetëm është më pak se 30.000 vota diferenca. Dhe ata mezi prisnin që të fitonte Trumpi sepse në kohën e Trumpit 2016-ën paktën kishin një ekonomi shumë më të zhvilluar. Bizneset e tyre ishin shumë më të zhvilluara dhe përkundrazi ka pasur goditje gjatë viteve pas pandemisë kur në pushtet erdhi Bideni. Kështu që këto janë gjitha arsyet, arsye ekonomike, por dhe arsye, po themi, ideologike. Qartë. Miguel, ndan tindi mendim me Francin, apo ke diçka tjetër për shtuar?